Nalim pak te tekstet e autores. Ngoje çka thot. Si jena na shqipet, qysh e bojmë dihet? Shtrohet pyetja. Qysh e bojmë na shqipet? Ha? Po, shumë thjesht. Na e bojmë me surla, me topana, me kallasha n'dasma, me viktima të çastit aty, që këta e bojmë na. Na dim këta me ba. Edhe kom analizu shumë mirë e pash spotin ma herët, kjo autorja, këngëtarja në fjalë, e kish një vallëzim të interesant, çuditshëm, tash s'po muj me thonë, por nuk e kisha pa. Domethonë, tash s'po dija, a muj, a e di me imitu qështu diçka, se nuk jam shumë kompetent edhe nuk e kom moshën. Po, m'u dok shumë interesant. Mas saj e vjen tjetra. Deri në Kolumbi, zoni jonë nihet. As deri në WC t'Boro Ramizit motër. Që diku nihet zoni jonë.